ku instruktim, ku ndodhe një këtu në rast të malit Gamozit, ndodhe maja nga më të latat e këti mali, që quhet Shkëmbi i Shqipes. Është i vetmi i vend që ka mbi 200 toponime që lidhen me Zhgabën, me Shqipen, me Shqiponjët. Është e vetmja gju që i thotë ti Shpendi ashtu si bëndi, si Shqiponja ka ploti. Ka në Peru, në Ande, në Itali, në Kini, Japoni, po asnjëri nuk i thotë ashtu si kundër ajo bëndi. Skip, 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 kur do të kapi gjaun prejë në tokë. Dhe ashtu si të bënë, ashtu i thotë Shqiptari dhe gjua Shqipe, për të cilit e dhjetë dhe emri, Shqep, Shqep, Shqiptoj, e shumë gjerat që lidhen pikërisht me fjallën skip, skip të shpendit më të fuqishëm të ajrit që quhet Shqipoj. Prandaj, toponimet të tilla janë të panumërta për të reguar një lidhje organike, gjenetike të Shqiptarit me Shqiponjën. Ky është Mali Gamozit, ky është Shkëmbi i Shqipes, i quajtur në gjuhën e vendit.